Lëvizjet si zakonisht po i bëjnë lirshëm, por kaqtolir nuk po janë shqiptare që dëshirojnë të frekuentojnë veriun e Kosovës. Dy prishtinazve të enjtën ju zuprita pikërisht këtu në sheshin Car Lazar në Mitrovicën veriore, andaj u detyruan të kthehen prapa. Mbrëmjen e sentës, dy kosovar, dy shoqës u sulmuan këtu në sheshin kryesor të Mitrovicës veriore, për shkak të lëndimeve njërit ishtë një vëjitur edhe tretmani mjekësor. Rreth 20 persona e në mesin e tyre dhe të maskuar, dy shoqës e sulmuan fizikisht dy të rinjët. Kjo alarmoj me njëherë dhe zyrtaret policor në këtë komun. Zëvendës drejtori stacionit verior Veton Elshani të regoj hapat që ndërmarën. Nuk kemi arritur me identifiku, mbrëmër dikon rrethorës 20 kanë ndodhur rasti, ku 2-3 janë sulmuar nga disa persona të tjerë dhe janë lënduar, njëri nga ta në fakt ka pasur lëndime të lehta trupore, ndërsa tjetri jo. Ne kemi hapur rastin i cili është duke hetuar, deri tani nuk kemi ndonjë të dyshim. Për sulmin kundrejt kosovarëve dëgjuan edhe qytetarët, madje ata thonë që po ndjehen më të rrezikuar. Prej që filloi ajo protesta në veri, kanë filluar këto sulme shpesh me ndodha. Entja nuk mbaroi me këtë sulm, serbës si javën e kaluar kryen edhe dy shpërthime tjera. Njëjtë edhe për mbrëm, kemi pas njën të ikun të qendra Mitrovicë Veriut, një tjetër një fshat afër këtu zveqonit, po ashtu si qëtash, dame nuk ka lëndimin, persona nuk ka, kjo është më rëndësi. Protesta e serbëve në komunat veriore po vazhdon edhe javën e 4 duke e bërë situate në këtë anë më delikate.